Një pushues 70 vjeçar nga Tirana ka humbur jetën ditën e njëjtë në plazhin e madh në Durrës. Policia bëri me dije se i moshuari ka pasur arrest kardiak sapo shfutur për t'u larë në det, ndërsa ka qenë me familjen duke pushuar. Rreth orës 10:15 minuta në lagjen me numër 13, shtetasi me inicialet IJ, 70 vjeç, banues në Laprak, dyshohet se sapo ka rënë në kontakt me ujë në det, ka pasur arrest kardiak dhe për pasoj ka humbur jetën, tha policia. Trupi i pajeti 70 vjeçarit mbriti në morgun e spitalit rajonal të Durrësit. Grupi hetimor mësohet si nisi nga puna për sqarimin e plotë të rrethanave të këtij rasti.